do të thënë... Ja të pyet zotin në Spaju si jurist që është. Nëse kjo mund të quhet, po, na e shpjegon pak nëse mund të quhet provë, le të themi, ose indicie që të çon pas e drejt një prove, edhe nëse mund shkohet aty ku është qëllimi sipas Xhafos te Sali Berisha. Po. Në një shtet ku katër kufoma nuk konsiderohen prov, është shumë e vështirë të besojmë që katër përgjime do të konsiderohen prov. Pra, në një shtet ku katër kufoma u munduan që të mbulohen dhe të mos konsiderohen asgjë, imagjinoni se sa e vështirë është që katër përgjime të konsiderohen prov, sepse vetë përgjimi në kuptimin e ligjit nuk është prov. Përgjimi në kodin e procedurës penale konsiderohet mjet i kërkimit të provës. Dhe ajo çfarë unë do doja që të hidhnim dritë, është nëse kemi të bëjmë me një përgjim apo kemi të bëjmë me një audio autentike. Pra, kemi të bëjmë me një audio të sistemit ku regjistrohen. Komunikime radio duhet të jetë në disgardës, po. Thoni ju. Dakor, pra komunikimi, okay. Edhe një herë. Kemi të bëjmë me audion e marrë nga serveri ku regjistrohen të gjithë bisedat me radio të gardizkve, apo kemi të bëjmë me një përgjim i cili nga një subjekt i tret i cili ka interferuar në këtë audio dhe e ka vënë sot në dispozicion. Nëse do dalim në këtë të dytën, ju them me siguri që ato subjekte shërbimi që kanë nxjerr këtë përgjim, nuk do të thotë që është përgjimi i parë, por do të kemi përgjime të tjera. Nëse do të konsiderohen prova apo jo, unë prapërsëri e kam të vështirë. Nëse po, i futem një analizës... Po, Krishnik, jo vetëm një pyetje kam këtu. Jo, një pyetje kam këtu, për këtë që ti sa po the. Mund të ketë provat të tjera. Pse dalin tani këto? Dhe fakti që dalin me vonesë, mbas jetimi është kryer, mbas gati 12 vjetësh, a e kam penguar hetimin që ka bërë drejtësia? E kam një përgjigje të drejtë për drejtë. Sepse është e vetmja çështje penale për të cilën Berisha mund të vihet në akuzë. Sepse për të gjithë dosjet e tjera, shpërdorim detyre, mitmarrje, korrupsion aktiv, por korrupsion pasiv e tjerë, janë parashkruar për shkak të afatit 10 vjeçar. Të gjithë dosjet e tjera që përfshihen, ku di unë, jo me pallatet e klubit Partizani, me mitmarrje, me shpërdorim detyre, për shkak të parashkrimit të veprës penale nuk mund të hetohen më nga prokuroria. Dhe e vetme mënyrë është të hetohet për një krim i cili është brenda afatit procedural. Dhe ky krim është krimi i vrasjes. Tani, që është gjithë, jo dhe një gjë, si e lidh Berishën ti pastaj me këtë gjë? Me aj sa kemi dëgjuar deri tani. Ta lidh Berishën, sepse nëse nuk ka prova që drejt për drejt ka urdhruar Berisha për vrasje, ka prova tërësisht të provuara që Berisha me gjithë mekanizmin e ti ka tentuar të mbuloj vrasjen. Një, sepse nuk ka lejuar oficerët e policisë gjyqësore dhe prokurorët që të kryenin, të këqyrnin vendin e ngjarjes atë ditë. Pra, nuk është mundësuar që brenda 24 orësh të këqyret vendi i ngjarjes. Së dyti, Berisha pengoi ndalimin e urdhrit të ndalimit për 6 ushtarakët e lartë, që nxori Ina Rama. Pra, ishte i gjithë zinxhiri komandues, u tha, po. Po, prit, dy. Së treti, vetë Berisha në kryeministri pengoi dhe serverat dhe kamerat e kryeministrisë. Së katërti, është manipuluar arma e kryetarit gardës sepse është ndruar shuli dhe kjo është aprovuar. Po, pra, po këtu s'ka asgjë të re, këto janë trajtuar deri më tani nga drejtësia. Jo, prit një sekond. Asnjëri nga këto që po të them nuk i ke në dosje. Së pesti është tentuar që të ngrihet një alibi mediatike nëpërmjet mjeteve të Berishës që vrasjet u bën nga vetë turma me çadra, pistolet, me thika, me helm. I kemë deklaratë Berishës, pra Berisha ngriti një mekanizëm për të ambuluar vrasjen. Prit. U shpallën institucionet e shtetit në hetim dhe në komision hetimor, duke filluar nga presidenti, prokurori, gazetar dhe kreu i shërbimit informativ. Së shtati, u tentua të manipulohen familjarë dhe u qoa para familjarëve të ndjerit që të tërhiqeshin nga kallëzimi. Prokurorët u sulmuan shumë ashpër.
Dhe po të lexoni apelin e prokurorit Altin Dumani, që sot është kreu i SPAK-ut, dhe Shkëlqim Hajdari, ata kanë bërë një akuzë dhe një pretendë perfekte që lidhet me argumentat ligjore për një vrasje të cilësuar. Së nënti, një nga gjyqtarët është vënë në presion dhe është dhënë dorëheqje. U mbyll në dhomën e këshillimit dhe u mbyll me një votim 2-1. Mbasi dha dorëheqje, u ndrua gjyqtari. Së 10-ti rihapja e dosjes ka asnjë pengesë sepse dy nga viktimat janë ende pa autor. Pra, ende nuk është gjendur se kush e ka vrar Alex Nikën. Dhe me që na dëgjojnë nga salla se demokratët do njëherë... Po, kjo audio përgjimi që ka dalë deri tani na çonte autorët e... Dalte audio përgjimi, se do lidhe dhe pse bëri si manja të cimin. Okay. Do ta shpjegoj dhe këto. Tani, për ata që na dëgjojnë, Alex Nika as nuk ishte i armatosur, as nuk ishte të gardhi kryeministrisë, as nuk të tojt hynë zyrë, po ishte një 300 metra largë, ishte të pishat e lokalit bulevard, që është tek dy kullat e bulevardit. Tani, çfarë rreziku përbënte për gardën Alex Nika? Dhe pa pik turpi këta i krahasojnë me vrasjet se duan të kundërbijen dhe Amerikanëve, thotë edhe në Kongres Amerikan u vran protestuesit e Trumpit. E para protestuesit e Trumpit ishin të armatosur. Po mos kalojmë te Amerika tani, betemi te çështja. Jo, pra shumë e rëndësishme. Asnjë nga protestuesit socialist nuk është provuar që të ketë pas armë. Pra, ende nuk kemi një filmim që të ketë një protestues me armë, armë zjarri plas. Së dyti, protestuesit e Trump u vran brenda në zyrat e Kongresit Amerikan. Pra, nuk flasim që hynë të zyra... Mi pra, betemi të rasti jonë, jo të alibit që ndërtojnë. Pra, kemi një vrasje të cilësuar, vrasje të gjuartur masive, për vrasje masive, për më shumë se dy persona, dhe kemi përpjekje për të mbuluar vrasjen, që është tërësisht e provuar. Mi pra, po çfarë ka të re sot këtu në këtë gjë? Okay. Në histori nuk ka një kryeministër që vret me dorët vet. Ju çfarë prisni që Enver Hoxha s'ka vrarë me dorët vet? Ka vrarë me vendim gjykate Enver Hoxha, ha? Pra, kryeministrat apo kryetarët e shtetit nuk vrasin me dorët vet. Ju prisni që të kishë marrë kallashin Sali Berisha, jo. Ha? Të gjithë prorë, pa tërësiu, nuk mendoj që ka një ngjarje penale në të cilën të ketë më shumë prova se në këtë rast për vrasje të drejtë për drejtë urdhëruar. Ne pra po flasim për prova të reja se kanë kaluar 12 vjet nga kjo që po thua ti tani. Për prova s'pyesin këta. Këta un po të them katër të vrarë nuk i konsiderojnë prova. As këto katër përgjime nuk do i konsiderojnë. I kanë për efektin e 12 vjetësit. Arsyeja pse ulët si manja. Po, ja ta përfundoj vetë Krishtin. Është sepse paraqitja e Zotit Hoxha në prokurori nuk është kallëzim. Zoti Hoxha është thirrur për të paraqitur këtë mjet të kërkimit të provës, i cili do vlerësohet që është i ligjshëm apo është i paligjshëm. Dhe nuk ka asnjë mundësi prokuroria që të vëri në akuzë Berishën nëse nuk ka një kallëzim. Tani ministri i drejtësisë përpiqet që të bëjë një kallëzim të identifikuar me një subjekt të drejt për drejt si që është Berisha, putë ka futë dhe bashën aty, ka futë edhe kreun e... Po pra, mbi një audio që se ka dëgjuar akoma, që se di që ka brënë. Po pra, po, pa e ka lexuar, nuk ka rëndësi e ka dëgjuar. Të gjitha kemi lexuar në atë, se ka dalë në media. Apo jo? Po pra... Audio është dhe... pa rëndësishme në këtë rast. Jo, jo, dhe regjia mund në ndimoj edhe me audion që kemi dëgjuar, por zoti... Nuk e kam dërgjuar personalisht, unë vetëm e kam lexuar. Janë transkripte, nuk ka audio, por nga transkriptet, ajo që del, që është momenti më i qartë, është që zoti Andrea Prendi, pra komandanti gardës, ky thot me të kaluar gardhi i telave do të hapet zjarë luftarak. Ky është urdhri dashamir, dëgjuat nëse regjia mund të ndimoj. Pra urdhri, nuk thot që urdhri në ka dhënë Sali Berisha apo Lulzim Bash. Urdhri tri si komandant i gardës se ka në taglin e veta i ta japë të urdhri. Urdhri, këti do janë gecin këta, kjo është problemi, se urdhri do janë gecin, do tonë edha ky urdhrin si komandant. Se në fakt e ka në taglin ta japë, që është vërteta, si komandant i gardës që ka qënë. Po tani... Se si do thot, është urdhri, urdhri im. Është e provuar që kryeministri dhe ministri i brendshëm ishin në godinë. Pra nuk kemi të bëjmë me një ngjarje që kreu i gardës nuk ishte në kontakt
me prorët e ti, apo jo? Pra, vetë kryeministri Berisha dhe ministri Brendshëm Basha supozime këtu, kanë deklaruar se... Okay. Kush supozime? A kanë deklaruar që ishin zyra ditë? Po pra po, po jemi në supozime pra, që ja kanë thënë ata me që ishin në një godinë. Jo, nuk janë supozime. Okay. Un po prezumoj të mirë qënë atë që ka thënë vetë Berisha dhe Basha, që ata ishin në zyrë kur ka ndodhur ngjarja. Ka ndri një pyetje për të bërë, zoti Spajo. Pra, po. Ka ndri një përshëndetje, një pyetje kam lidhur me këtë që sapo the. A kishte nevojë t'i thonte Berisha Andrea Prendit që duhet qëllonte kur kishte një ligj dhe ndoshta një manual se si përdoreshin armë të zjarrit? Po, sepse patjetër që po, sepse ka dalë jashtë manualit. Në cilin manual tregohet që nisur manual, po. Nisur nga ato që sapo the. Po Endri. Mos është ndoshta më e lehtë të hetohet Berisha dhe të përcaktohet përgjegjësia penale e tij për pengim të timeve, se sa për dhënje të urdrit direkt ndër aprendit? Unë paka shumë atë deklarova që nëse nuk është e provuar urdrit drejt për drejt i Berishës dhe që nuk do të provohet dot, ajo që është e provuar është e gjithë alibia dhe përpjekja e Berishës për të mbuluar vrasin. Kjo okay. Është tërësisht e provuar. Kjo, pra, çdo veprim me veprimet dhe mos veprimet e tij. Berisha tashmë e ka të provuar që ka bërë e fundit, okay, pyetja e fundit që ka Endri për ty, po. Pastaj pyetja e fundit. Alex Nika është vrarë vërtet si shteti te pishat. Miku im që përmenda në fillim të programit është plagosur diku aty te banka arabe që i bie sot përballë gjykatës kushtetuese, pra në një distancë të largët. Nëse do të ishte qelluar për të vrarë, nuk mendon se duhet ishin vrarë ata që ishin te dera? Përball, pra në qofse do të kishte qëllim për të qëlluar, për të vrarë? Jo. Se? Sepse, pra ndaj mendoj që ishte qëllimshme. Duke vrarë në pozicionet të ndryshme, ishte më thjesht për shpëndar turmën. Nëse do të vriteshin katër të parët, do e shikonte vetëm reshti i parë. Duke vrarë në pozicionet të ndryshme, ishte mesazh politik që neve ju ashtu e ropt ku i keni, pra ndaj shpëndauni. Pra, për këta arsye, kam bindje që e gjitha ishte organizuar për të vrarë në 90, për të goditur në 10 pika të ndryshme që i gjithë turma automatikisht të shpërndahej nga paniku.